kjo është e veçanta, por e përgjithshme është që kemi një cikël të ngrohjes globale, jo për shkak të natyrës, po për shkak të ndryrjeve njerëzore. Mm-hmm. Kjo është shumë. Mirë, nuk kemi vetëm ngrohje, kemi ndryshim klimatik që në të njëjtin paralel, Tiranë, Tokio, Romë, Madrid, ndodhin ndryshime të mëdha. Kjo sepse gjerësia gjeografike do kishte të njëjtat huqje të natyrës, pothuajse. New Yorku, Madridi, Tirana, Pekini, Tokio, do kishin aty në kohë që ne lëviz nga Madridi ose nga juglindja e Spanjës, këte e një djelë që ti vetën shëngjin në Saran të bën plasht, ati e një përmbyte apokaliptike, që do të që diçka po ndodhë që duhet marë seriosisht veprimi i njeriut me natyrën. Pra, në një moment ke që ti knaqër del në këtë ambient me djelë në përmale në përdet, pa anë atjetër e përgjishme është që ti do, po epson, ose po paraemrohesh që stuimet online, e tha dhe zonja është shumë bukur kolegja aty në emision, që për përgatitesh për të ardhur diçka tjetër, si punë tërmetit, që ra një tërmet i madh, do bie një tjetër më i vogël, por prapë tërmetesh. Edhe punë kësaj ngjarje apokaliptike në Valencia, mund të vëjë në një vend tjetër. Pra, duhet të them, ndryrja e njeriu duhet i vëri gishtin kokës që plus ngrohjes globale, që është periudha nga viti 15.000 deri sot, por ne kemi një ngrohje antropogjene, njerëzore. Kemi një ndryshim klimatik sepse trotuaret janë mi herë më të larta se sa gjelbërimi. Se jo rastisht unë mbyt Valencë, se prandaj edhe ata e zu me vezë mbretin e Spanjës, sepse janë ndërtuar dhe ndërtuar shumë herë më lart urban se sa hapësira natyrore. Kjo është e gjitha. Kjo është Qar. Edhe mesazhi. Ky është edhe mesazhi dhe në fakt ne ishim në studio Lajda kur ndodhi në ishte uragani Milton në Florida. Në Amerikë, në Florida, në këto. Dhe ti thej që edhe drejt brigjeve të Europës, po vjet re këto unë fenomene. Unë e thashe dhe e cika më herët që Spanja do ishte problematike, ne e thamë shumë më herët që të ndodhte, dhe madje po shikohen sa më afër brigjeve të Mezdeut, stuhit, të cilat ne nuk i kemi parë më përpara. Që në gjajnë uragan, dhe që nuk janë familjare tonat. Që stuhia që përfshiu kryesisht ose Valencia ishte katastrofike me 200 deri tani 210-211 fatalitete dhe 1900 të zhdukur dhe rreshje dy fishi dhe tre fishi që duhet të binë brenda një muaji në vetëm disa orë dhe kjo ishte katastrofa që të paktën ata e cilësuan që mund të ndodhë një herë në 100 vite. Mm-hmm. Pra ishte një katastrofë pikërisht është ajo çfarë tha Sazani që ne tashmë vetë njeriu ka prishur ekuilibra dhe mungesa e gjelbërimit dhe shpillëzimi, zjarret në pyje janë ndërshkaktarët kryesor dhe ata që kanë investuar mjaft mirë ose më saktë ne po investojmë aq shumë që të presim këto fenomena. Pa po investojmë ne, po investojmë ne dhe po i çojmë vërtet këto fenomene drejt një degradimi, them. Megjithatë, për të qëndruar pak tek ajo pjesa pozitive, të duket se mbështeti Sazanin e idenë shkoni në mal. Normal. Voi ecje. Voi dhe Sazani na e vure detyrën pak të vështirë, se ne të paktën një herë në javë. Presupozon që mund ta bësh edhe 2-3 herë, po të paktën një herë si shumë duket Sazan. Po sepse organet e trupit që lodhen në jetën urbane, si punë mushkërisë pra, që vetë ke liçeni në Tiranë është plot. Edhe atje mushkërin ashtu e ndron, duke ndruar arin në kuptimin e edhe kjo organet e tjera që psojnë nga graviteti mat. Jo, qartë, e kuptova shpjegimin, po themi të detyra e vështirë që na vure për të paktën një herë në javë. E po e zbusi, bëj një herë dy javë, po e zbusi. Po tani shkaj të koha sa të bëjmë një herë malin dhe një herë detin, se një herë në javë kemi ditën e pushimit. Unë do të rekomandoja malin. Për çdo stin, në çdo stin mali, okay, edhe deti, po krahasuar në çdo stin mali është më mirë për organizmin e njeriu. Edhe deti merret vitamina D. Po nëse do bënim një ndarje dhe një krahasim dhe do të kishim për të zgjedhur, mm-hmm, do të preferoja që të zgjidhnin malin. Do të ishte shumë më mirë. Bravo. Mhm. Ti vet për shembull, un jam vajzë që jam rritur në Durrës dhe un vdes për detin. Un vdes për detin, do shkoj shumë shpesh në det, por duhet të shkoj në mal. Mm-hmm. Po dhe njerëzit në këto momente për shembull, temperatura që janë të lartë, janë më të vështirë. Plazhin. Domethën këtë fundjavë duan ta shfrytëzojnë deri në fund. Biles vitin tjetër, mendoj që ato që nuk kanë kohën, hapësirën për të bërë pushime gjatë
mujori që bëhen pushime, që është arkori gusht. Në muajt e verës? Po, në muajt e verës. Shumë mund të programojnë. Qështja është ti nuk e di asë njëherë se si do të rastis. Po, në fakt, këto vitet e fundit, vjeta ka qënë pothuaj se gjithmonë djelë. Unë jam larë vjetë gjithashtu në plazh në tetor, në fillim të nëndorit. Kështu që unë mendoj që këto vitet e fundit ka një pesoj, do me të nuk bë... Janë të faktën 10 vite, po këto 5 vite të fundit ka një zjatje të stinve duke i marë njëra tjetër, si kundur, po ju lajmëroj më herët që do të kemi marsin më të freskët, sepse do kemi një shtyrje të dimri duke marë pak dit nga pranvera. Kjo që po e gëzojmë... Kjo po e gëzojmë të pranverit. Do të marit e pranvera. Do të pasin e pranvera. Mirë, s'ka që aty mund të gjithë një justifikim se po them gjithës si dita fillon dhe zgjatët. Nërsa të faktën kemi në qikë djelë tani në vjeshtë që dita ka filluar në është kurtuar, sepse ne jemi njerës që jetojmë në mesdhe. Dhe këtë djelën si kur e kemi pak shumë si... E kemi shumë nevoj, po e kemi shumë nevoj. Të nevoj shumë, ajo që thedhëm. Dhe di qëfar është që di që me bjeta, të gjithë shqiptarë dalin me munges vitamine D. Si është e mundur? Ndërkohë që ne kemi diellin, ja ta them se si është e mundur, 10 muaj të vitit. Kam pasur diskutimin me një neurolog, Entian Toshkëzin, që ka qenë në studio, ai është në Amerikë dhe ma ka shprehur këtë gjë që shqiptarët më dalin të gjithë, domethënë kur bëj biseda apo i kërkoj analizat, ndalin me mungesë të vitaminës D. Pavarësisht që ne themi që kemi 300 ditë me diell, dhe shpjegimi është ky, ne kemi diellin, çështja është sa na sheh dhe sa e shohim ne diellin. Se ti del nga shtëpia në mëngjes në orën 8-9, hipër në makinë, në ban, apo shkon në institucion në punë, i duhet trupit. Rri brenda aty deri në orën 4-5, merr liçimin e projektorit dhe kur del jashtë, ti mbrek ai për dielli. Je të pasur me vitamin D, kupton? Ky është problemi jo vetëm i ne shqiptarëve, por i masat që punojnë dhe mbyllen, e kanë punën pra që mbyllen në një zyrë, institucion, në një godinë. Në vendet e ftohta, skandinave, për shembull, ata bëjnë pushime të programuara vetëm për të marrë rreze dielli në dhjetor, përveç pushimeve që bëjnë në verë, kuptohet në vendet e nxehta. Kështu që ata e marrin vitaminën sepse ata kanë më shumë mungesë dielli krahasuar. Po, ata janë klima, e kanë edukatë të tyre që e marrin gjatë gjithë kohës, ëh, si suplement vitaminën D. Marrin suplementin, ndërsa ne mendojmë që kemi diell ashtu, e kemi falas. Është e bukur sa të marrë vitaminën. Po, sa kohë duhet të ekspozohesh në diell dhe si se përmendë pak më parë sa zambra që duhet të jesh gjysë i zhveshur, pra një sipërfaqe e madhe e lëkurës në kontakt me diellin. Eksakt. Shikoj, njeriu vegetarian, duke qenë se ajo e sedimenton vegetarizmi D2-shin në mëlqim dhe do të jetë D2-shi që bashkë me provitaminat e lëkurës me ajs sa do që nërsh në diell, atëherë merr D3-shin. Që ti mund të pospate D2-shin, një katalizator të brëndshëm, pospate një insulin të brëndshëm, etj. E njëta gjë. Kështu që prandaj edhe e kanë përgjësi gjithë bota, në fakt jo vetëm shqiptarët, vitamina D konsumohet për shkak të burimeve të ushqimit të që quhet dal food, ushqime të ngata, ushqime që e han energjinë e trupit, mishi, salami e han. Prandaj edhe ikën vitamina të shpejt. Nëse në qoftë ti e shoqëron me atë që kanë energji, të cilës energjia e bimbe, qoftë sabate, qoftë fruta, qoftë legjume të tjerë, janë energji që ajo e merr bananën, ti e shile, ajo piqet trupit. E merr domaten, piqet trupit dhe kur e merr në trup ti, ajo ka ende energji të brendshme që i trupit i bën mirë. Prandaj duhet D2-shin në mëlqim, duhet ekspozim sa më shumë të mengve, krave apo të tubit në diell, të paktën në kohën e asaj që quhet rreze ultraviolet, kur je në verë 7-10 e mëngjesit 15-8 e mbasdites dhe gjatë ditës pasaj ngrohen e dielli dhe në kohën e vjeshtës duhet me tjetë të jesh i ekspozuar se ndryshe nuk e merr dot. Ndryshe ti je tret dhe duhet ta zëvendësosh e gjitha. Qartë, dhe do duhet edhe një javë pushime në dhjetor, që ta Lajda, si që marrin vitaminën D, për qënë gati, për qënë të fort, për të përbaluar dimrin. Ti the që je smurër në fakt. Unë jam smurër. Kështu që e keme recet mirë, po, kam recet mirë, po, po që, unë kam qënë një ndërë ato që kam bërë plazh, e kam filluar pak të futin në deqë në Mars, që me 2 Mars këtë vit unë kam, jam futur për herë të parë, do më thënë për këtë vit në det. Kështu që nuk është, unë jam pro gjithmonë e ditëve me diell, se si që thamë, dhe më thënë, ti zgjohesh në mëngjes, e shë atë dhe ajo të motivon, të jep energji, dhe më thënë, zgjohesh me
e mendon që dita do shkoj në bar, sado që mund të shëndetëse. Unë pëlqej vjeshtën vetë si person. Unë e adhuroj vjeshtën. Edhe më pëlqejnë shumë edhe ditët edhe netët me shi. E pëlqej shumë shiun. Okej, okay, nuk mund të flasim për ngjarje. Po të dëgjojmë. Me shumë vëmendje na jep shira të ka romantike dhe melankolike. Shirat më pëlqejnë. Më pëlqejnë shumë, si, është stina ime preferuar vjeshta nga të gjithë stinat. Nuk kam as tek dimri, as tek pranvera. Po shirat të pëlqejnë duke marrë parasysh dobishmërinë, patjetër edhe kjo. Arsyshme, apo ka diçka më shpirtërore? Është edhe më shpirtërore, por edhe kjo që duhet bien patjetër duhet bien, sepse ne tashmë nuk jemi fare në ekuilibër me për shkak të ndryshimeve klimatike dhe sidomos një ndër parametrat kryesor të klimës, i cili ka pësuar një devijim, janë rreshjet, që do thotë kemi një shpërndarje jo homogjene të tyre. Pra, nëse përgjatë një muaj, të pak të 11 ose 12 ditë duhet jenë me shi dhe pisa tjetër duhet jenë pa shi, ne mund kemi 23-24 ditë pa reshje dhe mund kemi vetëm 24 orë, mund kemi vetëm 48 orë, ama bie një sasi shumë e lartë e tyre dhe tashmë edhe toka është e papregaditur. Dhe unë jam pikërisht i mëshoj asaj çfarë i mëshon edhe profesor Sazani. Mungesa e gjelbërimit dhe shpyllëzimi po bëjnë katastrofa në të gjithë globin. Kjo është kjo vetë gjelbërimi është si në formë ekuilibri për natyrën. Qa? Dhe ndërtimet pa kriter, betonizimi po bëjnë që përmbytjet jenë të rangut siç ishin në Valencia. Në Shqipëri është Vlora dhe Durrësi që janë më të rrezikuara dhe gjithmonë të rrezikuara nga përmbytjet. Kjo edhe për shkak të mungesës së gjelbërimit, për shkak të ndërtimeve pa kriter dhe mjaft të mbi popularizuar dhe ndërtime sidomos janë bërë të paktën në 20-30 vitet e fundit dhe janë qytetet më problematike për sa i përket rreshjeve, sepse një sasi rreshjesh që bie në Shkodër nuk bën të njëjtën katastrofë nëse bie në Durrës ose në Vlorë.